Problematikat janë të shumta, lidhen kryesisht tani ma me, jo vetëm me izolimin dhe me dëmet e jashtëzakonshme që krijon kjo situatë për mytjeve, për tokat bujqësore, por edhe në rastin e këtyre dy ditve, mungesa e energjisë elektrike për fshatrat të tërë është kthyer në një problem shtesë jashtëzakonisht serioz për familjet dhe banorët e këtyre zonave. Duhet vënë dorë një herë mirë, i duhet dhënë zgjidhje kësaj situate për këto banor. Është domosdoshme që të planifikohen masa serioze afatgjata për zgjidhjen e problematike, një problematike tillë. Mjaft është mjaft, kur thonë. Nuk duhen lënë të vetëm të banor, ne sigurisht që kemi marrë masa tona si institucion për t'ju gjënë pranë me mundësit dhe kapacitetet që kemi. Sigurisht që nuk mjafton vetëm angazhimi i strukturave të shtetit për t'i ndihmu në momentet kur ndodhë përmytja, duhen hartu planet të mirëfillta për zgjidhjen përfundimtare të problematikave të përmytjeve në zonën e Nën Shkodrës.